Për pjatën e sotmet kam zgjedhur që së bashku të përgatisim shish kebab, por këtë radhë shish kebabin do ta përgatisim me mish të bluar. Unë këtë mënyrë iftare po e bëj të përshtatshme për 5 deri në 6 persona. Nëse juve ju nevojitet më tepër ose më pak, mund që t'i dyfishoni të gjitha masat që unë po i përdor ose mund t'i përgjysmoni sipas nevojave të juaja. Në një enë më të madhe dhe më të thellë, unë kam shtuar 800 gram mish viçi të bluar. Tani marrim 2 qep, për këtë radhë qep i kam shtuar në një enë kështu dhe do të vazhdoj që t'i bluaj me blender. Për rezultate më të mira të qofteve, është mirë që dhe ju qepën ta përgatitni në këtë mënyrë. Qepën e bluar në blender, vazhdojmë që ta shtojmë te mishi. Te brumi i këtyre qofteve do ta shtojmë vetëm dverdhën e vezës. Pasi qepa është bluar, ka lshuar lëng, mos të bëjmë shumë lëng te mishi. Vazhdojmë që të shtojmë tani te mishi 2 lugë gjelle me miell. Dhe luga e dytë. Dhe tani vazhdojmë që t'i shtojmë erëzat. Fillimisht e shtojmë piperin e kuq. Unë shtoj një lugë të mesme me piper të kuq, nga që dua që të kenë ngjyrë më të bukur qoftet. Menjëherë vazhdojmë që ta shtojmë një lugë të vogël me kryp, pak hudër në pluhur për aromë më të mirë dhe pak piper të zi. Dhe vazhdojmë tani me përzierjen dhe ngjeshjen. I gjithë sekreti i qofteve të mira qëndron te përzierja. Duhet ta përziheni mirë për disa minuta dhe ta ngjeshni njëjtë sikur kur përgatitni ndonjë brumë të bukës. Sa më gjatë ngjeshën, aq më të mira bëhen. Unë do të vazhdoj kështu ta ngjesh dikon për 5 minuta. Nëse e vreni që mishi ju ka mbetur shumë i butë, pra nuk po ju bëhet kështu si brumë, mund të shtoni edhe një lugë gjelle më tepër me miell. Brumin e kemi gati. Lejojmë që të pushojnë në frigorifer për 30 minuta. Mund që ta përgatitni edhe një natë më herët, sepse sa më gjatë që pushon në frigorifer mishi, aq më të mira bëhen qoftet. Ndërkohë që mishi pushon, ne vazhdojmë që t'i përgatisim patatet me të cilat do ta shoqërojmë këtë pjatë. 3 patate më të mëdha i kam larë mirë dhe i kam pastruar nga lëvorja. Dhe për t'i prerë holl dhe për t'i prerë të gjitha në masit njëjtë, unë do të përdor një aparat të tillë. Marrim një tepsi mesatare dhe poshtë tepsisë shtrojmë letër për pjekje. Te patatet kam shtuar shumë pak erëza të përziera, asgjë tjetër, dhe vazhdojmë i rendisim në tepsi. Afër vetes këtu mbajmë një pjatë me vaj, i bëjmë pëllëmbat e duarve me vaj. Në këtë mënyrë e kemi më të lehtë për t'ia dhënë formën qofteve. Vazhdojmë tani lëmojmë dhe i bëjmë kështu qofte të vogla. Mundohemi që t'i bëjmë gjitha qoftet të barabarta për të dukur më bukur për syren. Merrni 2 speca për të dukur më bukur. Unë i kam kombinuar spec të kuq dhe spec jeshil. Gjithashtu marrim edhe shkopit për shish kebab. Qoftet i kemi formuar dhe vazhdojmë tani që t'i vendosim këtu në shkopit, duke i renditur. Vazhdojmë në njëjtën mënyrë, i gatuajmë gjitha, i përgatisim njëjtë, ashtu siç bëm edhe me pjesën e parë, por ju lutem bëni kujdes, sepse duhet keni pak kujdes këtu kur ta vendosni specin, që mos t'i dëmtoni gishtat. Dhe kështu duken gjitha, pasi i kam renditur në tepsi.
Gjysa tjetër do ta vendos në një tepsi tjetër, sepse kaq vend kisha në këtë tepsi. Gjithçka që duhet të bëjmë tani para se t'i vendosim në pjekje, është të marrim pak vaj dhe të vazhdojmë që t'ju shtojmë sipër, kështu lehtë. Vazhdojmë tani që t'i pjekim në furrë të parangrohur mirë në 250 gradë, diku prafërsisht 20 deri në 25 minuta. Patatet do të pjekjan, mos keni merak sepse janë të prera holl. Tani që i kemi gati, vazhdojmë dhe t'i shërbejmë. Shpresoj që do t'a provoni edhe ju, do t'a gatuani dhe do t'a shijoni shpejt dhe të lehtë. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.